Vështërsitë në furnizim nuk janë morisi. Ne kemi 10 vjet që kemi paralajmëruar që ka vështërsi në furnizim me oksigjen, edhe po ballafaqohet Spitali Gjilanit me vështërsinë e furnizim. Domethënë nuk ka që nuk ka oksigjen, sepse pacientët që janë në hospitalizim, ata janë në oksigjenoterapi dhe ka oksigjen. Mirpo, është shqetësuese për neve furnizimi me oksigjen. Nëse thuhet që ka oksigjen për një ditë ose për 10 orë, atëherë është definitivisht shqetësuese, sepse është pyetja e jeta qytetarëve. Shqetësimi jonë i ngritur është pikërisht për ato që nuk po arrim ende me siguru një stabilizim të furnizimit me oksigjen. Përveç mungesës së oksigjenit, prapo vjet në diskutim edhe cilësia e tij. Është diskutuar se po merret në përrrug jo ligjore dhe cilësia e tij nuk është pra ajo e duhura që i duhet një pacienti për të trajtuar. Nuk kisha thonë që po merret në rrugë jo ligjore, mirë po, po bëhen përpjekje maksimale për furnizim në gjitha forma. Do me thonë, ne jemi të detyruar dhe të obliguar të furnizohemi me oksigjen, për shkak që duhet me shpëtu jetën qytetare. Sa i përket cilësisë së oksigjenit, komuna nuk është e thirrur për me bë vlerësimin e cilësisë, aq sa nuk është e thirrur dhe nuk është kompetencë e komunës me siguru oksigjen për Spitalin e Gjilanit. Ju e dini që është kompetencë e Ministrisë së Shëndetësisë, mirëpo ne po bëjmë përpjekje maksimale për me dalë ndim e Spitalit Gjilanit dhe mi shfrytëzu gjitha mjetet tona të mundshme për me pas një furnizim stabil me oksigjen. Përndryshe, është bo pak buje madhe, edhe nga ona qytetare, po edhe nga ona mediale, po unë lejonin përmes kanalit juaj me informu gjithë qytetarët e komunës Gjilanit që komuna nuk ka përgjegjësi ligjore për spital. Dihet që spitali menaxhohet për Ministrinë e Shëndetësisë. Krejt kjo është fal vullnetit të mirë të komitetit dhe kryetarit Haziri, i cili ka 2 ditë që po bën përpjekje edhe përmes shtetit fqin ose komunës Kumanovës për me siguru oksigjen, vetëm që të ketë oksigjen të bollshëm dhe të jemi stabil në furnizim. Në anën tjetër është raportuar se gjatë ditës se qytetarët janë drejtuar edhe pompave të benzinës për të siguruar oksigjen për familjarët e tyre të infektuar me COVID. Pra përveç rrugës alternative për të siguruar oksigjenin përmes Maqedonisë Veriore, si pritet të menaxhohet edhe ndryshe kjo situatë? Me të drejtën, operatorët ekonomik mbeten shqesim tjetër, nuk du me i komentu ata që shqesin, sepse janë instanca tjera që duhet me i kontrolu dhe monitoru gjithë ata që importojnë diçka apo shqesin diçka. Unë e them me përgjësit pëllot që nuk do të zgjedhim rrugë edhe metoda dheri sa dhim dherit e furnizimi finalit, dherit e stabilizimi me furnizim me oksigjen. Soj përket cilësi, se thashe dhe maheret, nuk është kompetencija jona dhe nuk di se si është importu apo cilë e cilësi e ati oksigjeni që bletë. Për neve është qëtësu se qmimi i oksigjenit, sepse kemi hasë përmes medjave normalisht, kemi hasë në qmimi astronomike të oksigjenit dhe kjo është kjo betet qëtësu se për neve. Për nëryshë në të organet e rendit, institucionet qendrore, për me bo monitorimin edhe cilësis, po edhe qmimi të shqitjes oksigjenit.